Me një repertuar të pasur që përfshin muzikën klasike bashkëkohore dhe përpunimet e këngëve tradicionale shqiptare, veprat artistike të kompozitorëve shqiptarë, ky ansambël vokal ka arritur të krijojë një identitet të veçantë artistik. We are very excited in Afrin as far as Kosovo. Siparantum kalon në gjurmë edhe vazhdon me lënë gjurmë të pashtyshme në historinë e muzikës kosovare, shqiptare, për arsye se kemi kemi arrit me i prekë skenat më të rëndësishme botërore.